Sonja Biserko, kryetare e Komitetit Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, duke folur lidhur me deklarimet e presidentit serb Aleksandar Vučić për veriun e Kosovës, rajon të cilin ai e ka quajtur si territori okupuar, si dhe për kushtet e reja të vendosura prej tij për të siguruar, siç tha ai, mbijetesën e serbëve në veri, ka paralajmëruar masa serioze në përgjigje të asaj që Vučić e cilson si sulm brutal ndaj serbëve në veri të Kosovës. Pas e institucioneve paralele atje. Veprimet që ai veti bëri dy vite më parë, si tërheqjen e serbëve nga institucionet e Kosovës, ndalimin që të jenë pjesë e zgjedhjeve, në fakt përjashtimin total të serbëve nga shoqëria e Kosovës, me që të qenurit pjesë e institucioneve nënkupton integrimin e tyre, Vučić tani po tenton ta kthejë në të vjetrën. Biserko tha se në krejt ato ka gishtë edhe bashkësia ndërkombëtare dhe se në prapaskena nuk po dihet se çfarë po ndodh. Kujtojmë se presidenti Vučić në fjalimin para opinionit serb, duke u përgjigjur pyetjes a do të merret vendim për okupimin e territorit veriut Kosovës, tha se ky vendim nuk është marrë, sepse ai do të sillte një sër pasoja të papranueshme, siç është njëoja e Kosovës shtet i pavarur. Natasha Kandić, aktiviste për të drejtat e njeriut dhe themeluese e fondacionit për të drejtën humanitare, nëpërmjet një postimi në platformën X ka thënë se mbyllja institucioneve paralele serbe në veri të Kosovës nuk është terror i kryeministrit Albin Kurti, por rezultati i marrëveshjes për shuarjen e institucioneve paralele në kuadër të dialogut. Serbia dhe Kosova janë të obliguara ligjërisht të zbatojnë marrëveshjet e nënshkruara nga viti 2013. Mbyllja e institucioneve të financuara nga Serbia jashtë sistemit juridik të Kosovës nuk është terror i Kurtit, ka shkruar Kandić, duke shtuar se pa institucionet e Kosovës nuk ka mbrojtje për serb. Qeveria e Kosovës ka thënë se mbyllja institucioneve paralele është në funksion të vendosjes së rendit dhe ligjit në veriun e banuar me shumicë serbe. Megjithatë, ajo është kritikuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, të cilët edhe i kanë cilësuar të njëanshme dhe të pakoordinuara veprimet që mund të tensionojnë situatën e sigurisë në veri. Ndryshe, përkundër se situata e përgjithshme në veriun e trazuar të banuar me serb etnik është më e qetë pas ngjarjeve të vitit kaluar, akoma perceptohet tensioni, tension për shkak të numrit të madh të çështjeve të pasgjithura në dialogun për normalizimin e raporteve Kosovë-Serbi. Edhe kongresisti amerikan Richie Torres ka reaguar pas fjalimit që ka mbajtur ditën e premte presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, ku ka shpalosur disa kërkesa për Kosovën. Ai në reagimin e bërë në platformën X ka shprehur sërish mbështetjen për Kosovën, teksa ka theksuar se Vučić është në anën e gabuar të historisë. Serbia po kërkon që Kosova të heqë dorë nga sovraniteti i saj dhe të kthehet në status quo ante. Nuk do të ketë një kthim të tillë. Kosova është një shtet i pavarur dhe do mbetet i tillë përgjithmonë, i mbështetur nga miku më i madh i saj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka shkruar kongresisti. Shpallje e zgjedhjeve të reja lokale në veri të Kosovës, kthimi i serbëve në policinë e Kosovës dhe gjyqësor, si dhe tërheqja e njësive speciale të policisë Kosovës nga rajoni i veriut, kanë qenë disa prej kërkesave kryesore që ka përmendur presidenti serb Aleksandar Vučić. Në një adresim para kombit më 13 shtator, ky i fundit ka thënë se Serbia beson që përmbushja e kërkesave përbën parakushtet domosdoshëm për një përparim domethënës në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, dhe ka paralajmëruar se Beogradi do të nisë një fushatë diplomatike globale në mënyrë që të plotësojnë këto kërkesa. Lëvizja për imëkëmjen e mbretërisë së Serbisë tha se sundimi i presidentit Aleksandar Vučić e ka vënë Serbinë në një situatë ku ka mbetur vetëm një mjet për të mbrojtur integritetin e saj territorial, shpalljen e okupimit të Kosovës. Kjo nuk do të thotë konflikt ushtarak, as pranimi situatës në teren, por vendosmëri dhe synimi i qartë i Serbisë për të rivendosur sovranitetin e saj ku rrethanat ndërkombëtare do ta lejojnë, tha Vojislav Mihajlović në një deklaratë me shkrim dhe shtoi se këtë kishte propozuar dhe kisha ortodokse serbe në kohën e patriarkut Pavle. Mihajlović ka shkruar gjithashtu se nuk po flasim për pranimin e okupimit siç e interpreton presidenti Vučić, por për shpalljen e okupimit që është një ndryshim domethënës. Ai i di të gjitha këto shumë mirë, por është mashtrues dhe manipulues i dëshmuar, theksoi Mihajlović, i cili beson se Vučić pranoi dhe po zbaton marrëveshjen franko-gjermane për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë dhe që nënkupton njëjen de facto të shtetit Kosovës.
Ministri i punëve të jashtme të Serbisë Marko Djuric tha se masat dhe lëvizjet e prezantuara nga presidenti serb Aleksandar Vučić janë fjalë për fjalë fillimi i një epoke të re në luftën për të drejtat e serbëve në Kosovë dhe për mbijetesën e dialogut. Sipas tij, prej 2 vitesh Albin Kurti e ka eliminuar plotësisht dialogun si metodë për ruajtjen e situatës në teren, të paktën në një nivel normal. Ai paralajmëroi intensifikimin e fushatës diplomatike në bashkësinë ndërkombëtare dhe shtoi se presidenti Vučić do ketë edhe një sër takimesh gjatë qëndrimit të tij në New York këtë javë. Djuric përsëriti se ajo që kërkon Serbia nuk është asgjë që shkon përtej fushëveprimit të së drejtës dhe marrëdhënieve ndërkombëtare, por se ajo nuk dëshiron që dikush ta përkthejë atë të etur përtej ujit. Kur ne kërkojmë zgjedhje të lira në veri, nuk mund të heshtim dhe të pretendojmë se është normale që komunat ku jetojnë 97% të serbëve udhëhiqen nga shqiptarët me 0.03% të mbështetjes, dhe se këto janë këngulje legjitime. Albin Kurti nuk e respekton as kushtetutën e ti, e cila garanton se ai duhet ketë serb në pozita kyçe në qeveri, sepse nuk po bën gjë tjetër, veç po e mëron kukulla, deklaroi Djuric. Qëllimi i Serbisë ai është të mbrojë serbët në Kosovë, në një kohë të vështirë të turbulencave të paprecedenta gjeopolitike. Presidenti serb Aleksandar Vučić pak ditë më parë doli me një plan 5 pikësh si reagim ndaj ngjarjeve në veri të Kosovës, të cilat sipas tij u agravuan pas sjelljes së kryeministrit Albin Kurti. Në lidhje me këtë, analisti politik Dragomir Anđelković tha për Deutsche Welle se i gjithë plani mundohet të fshehë më kot përgjegjësinë e Vučićit. Sipas tij, në këtë mënyrë presidenti serb po përpiqet të ridrejtojë fajin e tij të perëndimi. Vendet perëndimore që e kanë njohur Kosovën sigurisht që po e ndihmoi procesin e pavarësisë atje, por problemi është kur presidenti i Serbisë i ndihmon në të gjithë këtë. Sa herë që pretendoi se e mashtruan, ai vazhdonte të bënte lëshime. Pra Vučić e ka paguar Kosovën për tolerimin e sundimit të tij autokratik, deklaroi Anđelković për Deutsche Welle, gjithashtu duke potencuar. Vučić i shtyu serbët drejt për drejt në Humner dhe tani pret që ai të jetë viktimë dhe i gjithë populli ta simpatizojë. Tani varet nga Washingtoni dhe Bruxelli nëse do të bëjnë presion ndaj Kosovës, po kur ju bën një gabim të tillë gjeopolitik, mos mendo dhe mos prit që të tjerët ta korrigjojnë atë. Beogradi synon të formojë një prokurori speciale, e cila do t'i ndjek penalisht të gjithë ata që përzën serbët nga Kosova dhe kërcënojnë të drejtat e tyre njerëzore. Kujtojmë që një herë një kohë Miloševiçi ndoqi penalisht Bill Clintonin, Tony Blairin e të tjerë. E sigurisht asgjë nuk ndodhi. Të vetmit që vuajtë ndje dhe po vuajnë sot janë serbët, kundërshtarët e qeverisë së Vučićit, të cilët nesër do akuzohen nga presidenti për bashkëpunim me Prishtinën, deklaroi analisti politik.